Një herë e një ko në një fshat të largët, jeton të një djali vogël, i quaj tër muje. Një dit, muje në vogël, i ti e qëj të kënjë zotri për të punuar me rogë si qovan. Një mëngjes, a i more delin nga zotriju dhe njësët për t'i kulotur në malë. Muje bashkë me dele, dalin në bjeshkë, ato hanë mirë, në dalin e pin ujë në gurra, her pushojnë e her luajnë, duke mos lën shtek pa njoft. A i shetit në përvendit që ato s'kishin qenë më parë. Dëri sa delit kullosnin, losnin, pa pritur e kap gjumi. Kur zhohet në mbrëmje vonë, e shese delit i kishin humbur, ishtë që të suar, bërë ju e përpjet duke i kërkuar. Nata ka plon venin dhe i humbur në përshtigja vazhdo në kërkimin. Pas pak, do gjonë zëra fosh duke qajt. Mu i brof në dhe shikon për rreth. Aty pran duke në dy djepa dhe hafrohet pran tyre për të përkund. Ai u këndon një nula, dhe risa fosh njët pushojnë se qari. Djali i vënë gjumë, duke i përkundur let e papërtes, përtesë mas një drit e barë dhe fuqishme i marsyt djalit. Mujit ish faqen tri zana. Zana të pyesi një zëri. Kush jetë ti? Si ke përfunduar në këtë vend të largët? Mujit përgjigjet. Unë jam që E që do t'i t'vi këtu për t'i kulotur delet. Ato sot më humbën. I kërkova e askun si gjeta. prandaj ndaj në ata më zuri këtu. Sa po dëgjova foshnin që qanin u këndova ninula. I përkunda dërisa i zuri gjumi. Po ju, ku shjeni? Pse ndryqoni ka shumë? Ne jemi zonat. E jemi këtu për të ndimuar njerëzit. Ti, qëfar të mire do prej nesh që i vure fëmijet në gjumë? A do në forcë? A do në dije? A do në pasuri? Kërko qëfar të duash dhe ne do bëjmë për ty. Mu i mendohet mirë dhe pastaj përgjigjet mua, më nga cmojnë barit e tjerë, e kanë shumë i natë me mua. Unë dua që t'jem mëj forët sa ata, e kështu ata ndalin së ngacmuari, e unë zdo a kem frikën më kur më atyre. Zana të shikoj njëra tjetërën. Zana a i e një lëngë magjik për të pyrë, dhe i kërkan të apeshoj një gurë shumë të mamë, duke i thënë. Hëpra, ka pëhet gurë. Mu i e kapë gurin dhe e qonë vetëm dërit e kënyja këmbës. Zona a dyt, i ep një tjetër lëngë magjik dhe i thot, pra kapetash petash gurin. Mu e kap gurin dhe arin të qoj dherit e gjuri, pas i e hedhat në tokë dhe përshon pak. Zona a tret, i ep edhe një lëngë tjetër magjik dhe për i kërkon që ta kap gurin e madhë, pas ta i mu i duke cikur dragua, e merë gurin dhe e mba mbi kokë si të ishte një pendel. Zanat pas e bëm punë një tyre, largohën në heshtje. Në mëngjes, mu i gjendelit dhe njësët për në shtëpi. Kur zbret në fush, shë shokët e ti që jam ledhur, ata vrapojnë për të ngacmuar mujnë si herave tjera. Mirë po muji, kësa here, me vrapo del për balë, dhe letësisht me një gurit të madhë duke ngritur për pjetë në Shokët mbesin të habitur. Në sytë e tyre, tani muji duke cikur një hero i fuqishëm. Në e muji, do shkonte në aventurë të mëdha dhe do fitonte famë ndër njerëz e vende